Eduard Grisha i ka treguar së fundmi se si është të punoj me Arbana Osmanin në filmin e tij të ri, Sofia. Grisha, i cili është regjizor i filmit, zburoi gjatë një interviste se nuk e ka as pak të lehtë të punoj me partneren e tij, pasi ajo bën shumë dubla. Ajo do të luaj rolin e saj ku do të moderoj emisionin Dua të të bëj të lumtur. Sipas tij, Arbana kishte menduar se do të ishte diçka e lehtë, por ndodhi e kundërta. Sepse nga prezantimi në aktrim, ajo mendoi se ishte thjesht, por nuk është edhe aq. Është e vështirë të kesh Arbanën aktore sepse bën shumë dubla. Arbana luan veten e saj në emisionin e vet. Çfarë nuk i thosha dhe çfarë nuk më thoshte, tha ai teksa ishte i ftuar në Euronews. Gjithashtu Grisha i theksoi se Arbana është kritikuesja më e madhe. Njeriu më i afër që kam është Arbana, e cila më ka kritikuar më shumë. Ato që më ka thënë i kam rregulluar. Më tej regjizori foli edhe në lidhje me familjen dhe fëmijët e tyre, ku theksoi se pavarësisht punove, ata përpiqen që fëmijëve të mos ju mungojë asgjë. Fëmijëve nuk ju ka munguar asgjë nga prindërit, pavarësisht se ne kemi punuar të dy. Deri tani Zoi është më i lidhur me Arbanën, është shumë e vogël. Un mbaj çunat, Arbana gocën. Un kam përgjegjësi vetëm për emrin e diellit. Zoit ja ka gjetur emrin Arbana. Zoi do të thot jetë, Zoi është shumë e vogël dhe tani ka nevojë për Arbanën, përfundoi ai.